Shikues e nderuar të Vila 24, në këtë pjesë të fundit do të flasim për diçka që na shqetëson të gjithëve. Do të flasim për atë pjesë aq të bukur të televizionit, të medias, të internetit, që janë filmat e animuar, pra filmat vizatimor që na pëlqejnë të gjithëve, edhe fëmijëve, edhe të rriturve, dhe gjithashtu edhe ato lojrat e famshme të internetit që na mbajnë të lidhur me orë të tëra përpara kompjuterit, duke luajtur, duke ndërtuar shtëpia, vila, duke bërë make-up, duke bërë gara me makina, por edhe me armë. Pikërisht për këtë pjesë do të flasim sot. Do të fokusohemi tek pjesa e rrezikshme, tek ana jo e mirë që përcjellin këto realitete virtuale dhe kontrolli që duhet të kenë prindërit për këtë pjesë. Pra, i referohemi të gjithë të prindërve që na ndjekin në këto momente dhe të cilët janë shqetësuar her pas here nga ato çka shohin fëmijët e syte të vegjelve tanë në televizion, por qoftë edhe në internet. Më kujtohet tani, më kujtohen ato filmat vizatimor të para shumë viteve, për shembull ai Arushi që kishte humbur babain, ose Çufo, ose ajo pralla Pabrirje mbret? Kau dhe ujku, se s'po kujtoj titulli. Do të flasim çik si kanë qenë filmat vizatimor dikur edhe si janë transformuar sot. Për këtë kemi të ftuar në studio zotin Artur Dauti, që është piktor dhe regjizor i filmave të animuar, por gjithashtu edhe drejtor ekzekutiv i festivalit për fëmijë dhe adoleshent Anifest Rozafa. Mirë se erdhët në studio, faleminderit që pranuat ftesën. Gjithashtu kemi të ftuar psikologen Olta Dautaj, kemi të ftuar gazetaren e Radio Rash, me cilën ne lidhemi çdo të premte për të mësuar se cila është kënga më e transmetuar në valët e Radio Ston. Kemi Anilda Kaçaçi, e cila një herësh, ju nuk e dini, është edhe skenariste shumë e mirë për të vegjëlit. Edhe për të dytën herë, kjo është e tmerrshme. Edhe për të dytën herë. Ndërkohë kemi të ftuar edhe një specialist i cili do të na japë më shumë detaje dhe më shumë këshilla të vlefshme, sidomos për internetin. Është një specialist IT, Emilio Konomi. Mirë se erdhe, Emilio. Faleminderit që jeni këtu. Besoj që ka shumë për të thënë për këtë temë, apo jo? Po, me që nisa unë me këto filmat vizatimor të para shumë viteve. Zoti Artur, si ka ndryshuar, si ka evoluar filmi i animuar me kalimin e viteve, me ardhjen e demokracisë në Shqipëri? Flasim për shqiptarët, po flasim edhe për prurjet që na vinë nga jashtë. Tani shohim ca Zana, Blumi, Wingsa, si quhen këto, ca të fortë që vrasin, që gjuajnë. Do thoya këtë që filmi animor shqiptar ka një histori gati 40 vjeçare, të thoya. Është një histori sigurisht punë të vështirë, punë të lodhshme, pa njohjes dhe njohjes, dhe do thoya është një histori suksesi. Pse? Sepse gjatë këtyre 40 vjetëve pothuajse janë prodhuar çdo vit filma të animuar. Nëse para 90-s kishte një prodhim filmash rreth 16 filma në vit, ishte prodhimi i botës, do thoya, ndoshta i madh për kushtet e Shqipërisë, por sistemi ishte i tillë që donte të prodhonte të gjitha në vend. Megjithatë do thoya që ajo periudhë ka qenë mjaft e bukur për krijuesët e filmit animuar, pasi gjithë secili vinte nga një shkollë profesionale që ishte shkollë pikture, shkollë arte figurative, që nuk kishte lidhje ndoshta rreth parë me regjin, me skenarin, por që gradualisht duke punuar, duke prodhuar filma, ata arritën ato suksese deri tek çmime në festivalet ndërkombëtare. Them që ka një lloj evolucioni, dhe evolucioni është mjaft i madh, që do të thoya që pavarësisht të mungesës së informacionit, pavarësisht mungesës së shkollës, të gjithë krijuesit kanë punuar në mënyrë të fortë, në mënyrë të vazhdueshme, me shumë orë, me orë të zgjatura, për të realizuar filma sa më të mirë. Dhe rezultatet tregojnë sigurisht, janë këto personazhe që ju i keni përmendur. Sigurisht, filmi animuar ka një specifik veçantë nga filmi artistik ose nga filmi dokumentar, pasi ajo operon me një lloj gjuhë tjetër specifike, që është gjuhë më lakonike, është më koncize, është dhe më simbolike, kështu që detyrimisht që duke filluar që nga subjektet, që nga personazhet. Ja ku kemi disa video, ky është më i vonë, besoj, jo, ky është i vonë, shumë i vonë, dhe nuk është film shqiptar, është film i huaj, por ne kam prodhuar thjesht për si shembull për treguar që domosdoshmë se si operohet ndoshta edhe me fëmijët, për treguar se si stilizohen personazhet, se si lëvizin personazhet, ngjyrat që përdoren, mënyra e kompozimit kuadrit. Kuptojmë. Flasim për një film që është realizuar me teknologji moderne, por në ato që në periudhë që ne kemi realizuar filmin ka qenë teknika tradicionale, ku çdo gjë vizitohesh me dorë. Mirë, për të mos fokusuar më shumë tek pjesa teknike, por tek ajo çka përcillej tek teleshikuesi dhe tek të vegjëlit. Ishin pralla të thjeshta. Natyrisht fillohet që me subjektin. Po, subjekte të thjeshta. Dhe shkruar skenar në mënyrë tillë që të përshtatesh për fëmijët. Ka pasur një orientim, do thojë, në atë periudhë që filmat kryesisht ishin për fëmijë, pavarësisht se filmi animuar nuk njeh moshë. Atëherë vetë regjimi kërkonte që filmat të drejtoheshin moshës së vogël, domethënë fëmijëve. Pra edhe subjektet si thosh ishin drejtuar. Kishit kontrolle.
Nuk po them që ishte kontroll, pasi thjesht një lloj direktive ose një lloj orientimi i shtetit atëherë për të prodhuar për fëmijë, pasi kishte shumë pak filma prodhime për fëmijë. Ndoshta ishte edhe koncepti i tyre që filmi animuar, meqenëse ishin vizatime personazhe të stilizuara, mendohej që ishin për fëmijë, po kjo. Po. Ne them që e thyem atë lloj tabuje pasi ka dhe filma për të rritur, ka dhe filma për të rinj. Pra, në farë mënyrë kontrolli nuk është se ishte 100% i fortë. Mbas 90 sigurisht ndryshoi destinacioni, u rrit mosha e spektatorit. Ndërkohë ju personalisht keni vazhduar punën. Unë kam vazhduar dhe vazhdoj akoma të merrem me filmin animuar. Dhe cilën periudhë doni më fort, le të themi kështu? Që për mua të dy periudhat janë të rëndësishme. Pse? Në periudhën e parë ishte sepse ne çdo vit realizojmë nga një film, pra ishte kënaqësia krijuese. Nëse deri diku temat ishin përcaktuar, po ne kemi pasur raste që edhe trajtonim edhe tema që na pëlqenin vetë, siç ishte rasti i prallës, në këtë rast është prallë popullore. Të trajtuar legjendat, fabulat, pra nuk është se kemi qenë të kufizuar për trajtimin e temave specifike ose të përcaktuara nga shteti. Kështu që në një farë mënyrë nuk kishte ai kontroll që ishte për filmin artistik. Kështu që nga kjo anë, edhe në aspektin figurativ ne kemi qenë më të lirë, sepse vetë gjinia të kërkonte të stilizoje personazhet, stilizoje dekorin, stilizoje dhe subjektin që ishte kryesorja. Pra në këtë aspekt ne kemi qenë jo keq. Mbas 90-s pastaj problemi ishte ke informacione që ne fillon të marrim. Teknologjinë që filloi të futet në zhvillimin edhe në prodhimin e filmit animuar. Pjesëmarrjen në festivale, janë me 10 festivale, mirë, do të fokusohemi pak më vonë te festivale. Krijuam dhe një lloj shkolle tonë për këtë arsye. Ktu doja të dilja. Po, dakor, do të fokusohemi pak më vonë edhe tek ajo çka ofrohet sot në ditët e sotme dhe dua të pyes pak Anildën. Anilda, po Nilda i thrasim ne. Nilda, sot në prag të 2015-s, nga ku frymëzohesh ti për të shkruar skenare dhe çfarë duan më shumë të vegjëlit? A i pëlqejnë këto skenaret e thjeshta të teatrove apo tërhiqen më shumë nga këto teknologjia? Duan më shumë ta shohin në iPad një film vizatimor apo të vinë ta shohin në teatr? Është varianti i fundit, në iPad, po kam përshtypjen që tërhiqen më shumë tashmë jo vetëm nga fabula e thjesht, po kërkojnë edhe batutën, edhe lojën e personazhit, edhe të papritur atë momentin kur një personazh i bëhet një reng, edhe në atë moment ka të qeshura. E vërtetoj nga shfaqja e fundit që është në teatrin për fëmijë, Top Sheqeri është një maçok për ditëlindje. Është pjesa më e re që kam vënë në skenë tashmë tek Teatri Metropolit. Dhe që rezultoi shumë e suksesshme, ta themi edhe këtë. Në fakt, janë përshtypjet e spektatorëve, faleminderit. Ka skena ku personazhet që është një maçok që i vjen për ditëlindje një vajzë të vogël Ponkës, bie ndesh me interesat e një qenushit përkëdhelur, një qenush tipik borgjez, me të gjitha të mirat, me të gjitha rahatit, dhe këto herë pas here bëjnë lojëra ndaj njëri tjetrit, edhe fëmijët reagojnë në mënyrë inteligjente, madje e ndjekin aksionin gjatë gjithë kohës. Unë tentoj të paktën të kem aksion pjesët e mia, se janë shumë interesante. Po ka dhe nga ato lojra edhe filmat animuar që nuk janë kaq të pafajshëm, nuk është maçoku aty, po është ndoshta edhe një mashkull i madh në moshë, në dukje, apo jo Emilio, që gjuan ose gjigant, që gjuan dhe vret me automatik gjithçka që i del para për të kaluar më pas në nivelin tjetër. Patjetër. Sa shqetësuese janë këto, Emilio? Mund të them. Për ty si prind dhe për ty si ai ti. Duke parë edhe me syrin e prindit, mund të them që janë vërtet shqetësuese, sidomos për shoqërinë shqiptare, e cila deri në një periudhë të përcaktuar nuk e ka pasur informacionin e duhur. Ndërkohë që në pjesën tjetër të botës këto ishin ndarë dhe kishte organizma që vendosnin dhe kontrollin mbi moshat që duhet të ndiqnin filmat të niveleve të caktuara, në Shqipëri kjo akoma nuk ekziston. Është futur në një farë mënyre, por në mënyrë private, mund të them nga televizionet të ndryshme, ky lloj kontrolli, pra këshilla. Ja ku kemi pamjet e një loje që nuk e di, do me thënë, nuk e di se si do të ashinit ju si prind. Kjo është një nga lojrat, mund të them, Biles, që aksident me makinë për plazë. E kam parë të luhet, jo, mund të them që kjo luhet shumë nga moshat e vogla, fëmijët e moshave, është nga lojrat më të suksesshme. E keqja e kësaj loje është që praktikisht në botë ka një kontroll për këtë lloj loje, e cila këshillohet të jetë për moshat mbi 18 vjeç. Në disa shtete në botë është ndaluar bileset dhe të tregtohet si lojë, sepse nuk plotësonte kriteret për grup moshat. Gjithsesi në Shqipëri e kanë parë të luhet nga fëmijët të moshave të vogla. Çështja është, domethënë, që duhet të ekzistojë dhe këtu ndoshta ka ardhur koha vërtet që shteti të vëri dorën e vet dhe të ngrejë organizmat e kontrollit pikërisht për këto lloj gjërash. Jo vetëm për lojrat, por edhe për filma. Pyesim pak psikologën, a është e nevojshme, siç po thotë Emilio, që ne të kemi një limit moshe për transmetimin e këtyre lojrave dhe filmave që janë të rrezikshëm që transmetojnë dhunë? Çfarë ndikimi kanë këto te fëmijët edhe cila duhet të jetë ndarja e moshës? Edhe
cila duhet bërë, do me thënë, cila është zgjidhja për të bërë në Shqipëri, në vendin tonë, me që mungon? Atëherë, zgjidhja duhet bërë një plan në nivel kombëtar, i cili merret me monitorimin e emisioneve që shfaqen, lojrave, ose lojrat që shesin, videot e animuara e tjerë. Gjithsesi, ajo që unë do të thoja është që është vetë prindri i cili e monitoron fëmijën. Pasi prindri ka fëmijën në shtëpi dhe është prindri që në një farë mënyrë e laston fëmijën. Si e laston fëmijën, i blen iPad, e lën që të përdori telefonat smartphone të fundit, dhe madje janë vetë prindri që i shkarkojnë lojrat. Mirë pa ajo çfarë ndodh është që prindri duhet bëjnë një kontroll paraprak. Çfarë loje luan fëmia im? E njëjta gjë vlen edhe për internetin. Interneti është shumë rrezikshëm. Ose edhe fëmijat filmat animuar, po. Janë shumë të rrezikshme sepse varet nga pjesët të cilat shfaqen. Dhe shpeshherë ka situata në të cilat janë materiale mature për të rritur. Dhe normalisht duhet të jenë në kontroll. Nuk është e mundur për asnjë nga prindrit që të jenë në kontroll të vazhdueshëm të fëmijës. Dhe pikërisht për këtë arsye, duke qenë se prindrit nuk janë gjithkohës në vëmendje për t'i ndaluar fëmijët për t'i kufizuar ata, nuk duhet nis ky kontroll që nga prodhimtaria e këtyre filmave, zoti Artur? Pra, a nuk duhet ne të nisim kontrollin që në momentin që prodhojmë një film të animuar? Jo, prodhimi i filmit animuar është në gjithë botën është i lirë dhe i pavarur, thoya, nga asnjë lloj qeverie. Problemi është që ata që i blejnë këta filmat për të shfaqur tek operatorët televiziv ose në ekranin e madh. Jo, edhe ekranin e madh, edhe distributorët, cilët mundohen të shfaqin ato filma për cilat ata mendojnë që kanë publik. Kjo është fatkeqësia që nganjëherë ngadrohet pjesa komerciale, pjesa e fitimit me pjesën e edukimit. Një nga misionet e Festivalit Rozafa është edhe kjo, se u përmend çështja e moshës. Ne kemi në festival një ndarje filmash, do nga ata filma që përzgjedhim, mundohemi të përcaktojmë me seancat sipas moshave. Kemi film për 3 deri në 5 vjeç, 5 deri në 7 vjeç, 7 deri në 8 vjeç edhe me radhë deri në 12-13 vjeç. Pra, edhe kur kemi ndërtuar katalogun e festivalit ose programin, janë përcaktuar edhe moshat dhe në bashkëpunim me drejtoritë arsimore, pasi është shumë e rëndësishme si thosh bashkëpunimi me drejtoritë arsimore të rretheve, ku zhvillohen aktivitetet. Zoti Artur, kemi informacione që ju organizoni dhe workshope që ndihmojnë fëmijët në socializim. Kjo është pjesë e festivalit, është edhe pjesë e punës tonë. Thash, domthon filmi animor shqiptar nisin që kështu në mënyrë partizan që do të thoja, nuk ka pati shkollë. Atëherë ne munduar që eksperiencën tonë ta fusim në një linjë çik më zyrtare, si thosh më profesionale. Dhe kemi filluar natyrisht me workshopet me fëmijët, me mësuesit e parashkollor, në mënyrë që fëmijët të shkëputen ndoshta nga pjesa e teknologjisë, që për mua ka anët e vet negative dhe pozitive, por që në përgjithësi do mundohem që këtë teknologji ta fusim në rrugë pozitive, që do thotë shfrytëzimi i teknologjisë për një formë më kreative të fëmijëve, për t'i angazhuar ata në mënyrë kreative me këtë lloj teknologjie që kanë në xhep. Do të thoya është një lloj koncepti film në xhep që quhet sot në botë, ku shfrytëzohet këtë teknologji nga fëmijët, nga 5 vjeçarë, 7 vjeçarë, 8 vjeçarë, ata që e zotrojnë këtë lloj teknologjie, për të ndërtuar subjekte me atë aparat telefoni, me atë iPhone, me atë iPad, në mënyrë që nesër pasi që ai mos ta përdori thjesht si element loje, po edhe si element krijues. Pa një farë mënyrë kjo është shumë pozitive. Më të famshëm, figurat një prej filmave më të famshëm në shkallë botërore, që është i Simpson, edhe jep realitetin e një familje bazuar sigurisht në familjen amerikane, që është shumë i pëlqyer, shumë i kërkuar, shumë i paguar. Ka prindër, po, ka prindër. Po ndërpres me që brenda kësaj ka të bëjë në mënyrën se si zgjidhen personazhet. Domethënë prandaj është me qëllim e kam për këto vizatime për treguar që kur vjen puna tek personazhet e filmave ose nuk janë se personazhet krijuar në mënyrë nga thjesht nga fantazia. Gjithmonë ka një bazë reale, mbi cilën mbështetet, është ai që thamë ne stilizimi i personazheve, për ndërtuar qoftë personazhe negativ, qoftë personazhe pozitiv. Ndërkohë, po. Janë fëmijët ato që krijojnë idol. Për shembull, tek Simpson mund të kem pasur idol Bartin e Zen. Ato djaloshin Mistrec. Po, është Mistrec dhe unë e idealizoj komplet figurën e Bartit. Dhe do më pëlqente që të imitoja në çdo veprimtimi në Bartin. Ama këtu fillon rrezikshmëria, sepse varet nga mosha e fëmijës. Shumë nëse kemi fëmijë shumë të vegjël, kanë tendencë ata imitojnë. Para ca ditësh dëgjova që një fëmijë kishte parë një zan duke fluturuar dhe ishte hedhur nga divani të fluturoj dhe unë. Është tema e rrezikshme. Okej, flasim për një fëmijë moshën 4 vjeçare, ama një fëmijë i rritur që ka më shumë eksperiencë jetësore, nuk mund të bëjë të njëjtën gjë. Dhe ndaj duhet kujdesi prindëror në mënyrë që për mosha të caktuara ne të
t'i japim fëmijëve tanë dhe t'i japim mundësinë që të shohin filma të caktuar ose lojra të caktuara. Sigurisht që nuk e ndalojmë dot më futjen e internetit në çdo shtëpi, smartphone-ve, iPad-ve, kompjuterave, por ato kanë opsione, apo jo Emilio? Kanë opsione që ne mund t'ja ndalojmë fëmijëve tanë. Ti shpjegojmë për prindit që ndoshta nuk janë njohës të mirë të teknologjisë. Patjetër, ekzistojnë opsione për të bllokuar aksesin në internet të fëmijëve në varësi të moshës që kanë. Dhe jo vetëm në internet, por tashmë me teknologjinë që ka arritur të shkojë dhe të fusi kualitete të tilla, qoftë në televizor, qoftë në celular, qoftë në tabletat e ndryshëm, është në gjendje prindi që të arrijë të bllokojë aksesin e fëmijës si për nivelin e lojrave, qoftë edhe për internetin dhe faqet web ku do mund të navigojë fëmia. Nuk mundet, siç e tha zotëria më parë, nuk mundet prindi të jetë në kontroll të fëmijës në 100% të kohës, por qoftë me njohuritë e veta që mund të ketë, ose nëse nuk i ka njohuritë e nevojshme, në bashkëpunim me specialistë të fushës, domethënë IT, do jetë në gjendje që të arrijë të vendosi ose të instalojë programe që janë pikërisht këtë kanë si funksion, pra kontrollin e aksesit të fëmijëve në faqe të ndryshme, ose të arrijë të programoj browserat e ndryshëm, Internet Explorer, Opera, Google Chrome, Safari e të tjera me radhë, të programoj në to të drejtat e aksesit dhe të limitoj ato për fëmijët. Edhe në televizor mund ta bësh këtë gjë. Dhe në televizor, televizorët kanë opsione të tilla, domethënë dhe për televizorin që të vendosësh qoftë edhe limit kohe, se sa kohë do duhet fëmia të shohë. Sepse po shohim që sa më shumë avancon teknologjia, aq më pak fëmijët lidhen me natyrën. Janë bërë, domethënë, të burgosur të teknologjisë. Dhe prindrit, një nga gabimet që bëjnë prindrit dhe që unë e shoh shpesh, dhe nuk jam partizan i kësaj, është që për të hequr qafe atë fëmijën, atë kërkesën që mund të ketë fëmia për momentin, janë kaill të japin celularin në dorë dhe fëmia të luajë me çfarëdo lloj gjëje që mund të gjejnë në celular, thjesht të mos bezdisi prindin për momentin. Dhe kjo nuk duhet bërë. Kjo është një nga gjërat që nuk duhet bërë. Anilda, me futjen e teknologjisë dhe me ndryshimin e realiteteve virtuale që paraqiten në media edhe në internet, a ka ndryshuar perceptimi i të vegjëlve nëse nuk ka batut ose nëse nuk ka rengje që personazhet i bëjnë njëri tjetrit, a tërheq dot vëmendjen e fëmijëve pa këto? Jo, është e pamundur sepse kanë interes edhe nxiten drejt batutës edhe lojës në teatr. Po mua më pëlqen shumë që në teatr po shtohen shumë fëmijët. Në çfarëdo lloj teatri në Tiranë apo në qytete të tjera. Mendoj që është zgjedhje e fëmijëve apo është zgjedhje e prindërve? Mendoj që është zgjedhje e prindërve më shumë se sa e të vegjëlve. Për t'i çuar në teatr. E mira e të mirave është e prindërve, po kam përshtypjen edhe fëmijët po nxiten sepse nëse shohin të dielën duan prapë të dielën tjetër ta shohin. Dhe dua vetëm një çast vëmendje, ne në fakt kishim të ftuar zonjën Monika Lubonja, që është edhe drejtoreshe e Teatrit të Kukullave dhe mund të na tregonte më së miri për perceptimin që kanë fëmijët për teatrin krahasuar me median dhe me internetin, po duke qenë se zonja ishte jashtëzakonisht e ngarkuar me punët e saj, nuk pranoi që të na vinte në studio. Megjithatë, ne do të vazhdojmë ta bëjmë vetë bisedën, duke treguar secili eksperiencat profesionale që ka. Po, Anilda? Kjo pjesa është shumë e dashur, në fakt sepse shikoj gjatë gjithë pjesës së shfaqjes që fëmijët edhe reagojnë, krijojnë interaktivitet me personazhin. Është një moment tek pjesa e fundit, një maçok për ditëlindje, kur Qenushi bën një lojë maçokut, i cili duhet të formoj fjalime disa nga figura, duhet të lidh nëpërmjet fjalëve pamjet e figurave, dhe ai i kundërpërgjigjet me të njëjtën monedhë, e vën në lojë Qenushin, ndërkohë që ka përgjigje edhe nga fëmijët e vegjël. Pyes pak Oltën, si mendon, a do kishte tërhequr më shumë vëmendjen e të vegjëlve nëse Qenushi do ta kishte rrahur maçokun? Varet nga fëmia. Flasim për fëmijët e ditëve të sotme. Gjithsesi njihet që nëpër filma, një pjesë drame, si e zemë në rast një fëmijë të rrahurën e përjeton si drama, është diçka që ta tërheq vëmendjen, edhe si temi i emfazon emocionet. Mund të ishte tërheqëse, por jep shembuj disi negativ. Po këtë e dim. Pikërisht për këtë po flasim. Ide rengjeve dhe klasiku, rengu klasik i ka mbijetuar kohës. Tomi dhe Jerry. Ai reng vazhdon i mbijeton kohës. Ata personazhet e mi maksimumit tek stërkëmshi janë, ose ndonjë një heqje, ëmbëlsire. Gjithsesi, mund të themi se edhe fëmijët janë aq shumë ëngjë, se cili prej nesh ja dhe pak djaj. Po, le të themi influencat janë nga gjitha anët, si nga moshatarët e vet, si nga prindrit, si nga filmat, kështu që nuk mund t'ja atashojmë komplet fajin vetëm dhunës nëpër televizion ose lojrave. Ka shumë faktor. Gjëja që do të thoja është që si filmat, si lojrat janë shumë interesant për fëmijët,
sepse nëzisin ato botën imaginare. Do thoya që janë interesant dhe për të rriturit. Ndoshta të mund të shte diçka këtu në lidhje, ndoshta dhe me lojrat elektronike, se vërtet tham që kanë ndikim të keq, po ka shumë lojra që kanë ndikim mjaft të mirë. Në fakt po, është momenti që të flasim pak edhe për anën tjetër të medalje, sepse ka dhe lojra të mira, ka dhe filma të mirë, që na bëjnë mirë edhe që zhvillojnë më shumë rritjen e fëmijës. Ka lojra që mund të jenë për fëmijët e të moshave shumë më të vogla. Tashmë mbaj mend kemi pasur dikur lojra fizike, domethënë Mario është tjetër gjë, dakor. Kemi pasur lojra fizike, kuba bënim ndërtime të ndryshme të vogla. Tashmë ato nuk para janë më në qarkullim, por kanë kaluar në versionin virtual. Gjithsesi, funksionaliteti i tyre është po i njëjti. Ndërkohë, siç po ilustrojmë për shembull, jemi duke parë jo vetëm librat, po dhe historia është futur brenda lojrave elektronike. Dhe kjo vërtet është teknologjia të evolojë detyrimisht, nuk mundemi t'i shmangemi. Por çështja është që fëmijët të vazhdojnë të mirë informohen, të vazhdojnë të zhvillojnë, domethënë, intelektin e tyre, të zhvillojnë intuitën, të zhvillojnë njohurit, të shtojnë ato në lidhje me si ka qenë historia e botës, si ndodhin gjërat, çfarë mund të bëhet tjetër, të ngacmojnë imagjinatën e tyre. Pra, ideja është që fëmijët të mos bëhen të burgosur të imagjinatës së tjetër kujt, të zhvillojnë të tyre. Dhe lojrat janë universi më vete që do t'u jepnin këtë lloj mundësie. Zoti Artur, a merrni ju fëmijë përpara se të krijoni për shembull një film të animuar? A merrni ju fëmijë për të pyetur çfarë fantazie kanë, çfarë pëlqejnë më shumë, në mënyrë që të lindi filmi animuar vetë nga fantazia e fëmijës? Ne në përgjithësi me pjesën e workshopeve ka qenë një nga mënyrat që ne kemi organizuar me fëmijët, nëse ne fillimisht kemi shpjeguar si funksionon një film animuar, sepse aty do t'i tregosh si lëviz një personazh, që të kuptojë që ky personazh. Pastaj ideja e zhvillimit të workshopit ka qenë që edhe subjektat e kanë krijuar vetë, domthonë dhe personazhet kanë zgjuar po ata vetë dhe mendimin tonë dhe kanë animuar vetë. Pra edhe xherimi kur është bërë, i kanë lëvizur figurat sigurisht mendimin tonë dhe i kanë dubluar po vetë. Dhe kjo është idealja, një film i animuar që lind nga vetë fëmia. Dhe ne kemi 2-3 filma të realizuar nga fëmijët, qoftë në Kukës, qoftë në Shkodër, qoftë në Tiranë, qoftë edhe në Sarandë. Pra, subjektet janë ndërtuar nga fëmijët dhe kjo ka qenë qëllimi që të aktivizonin fëmijët, jo thjesht për t'i treguar se si bëhet një film animuar si lëviz, por se si krijohet film animuar. Nga fillimi deri në fund, natyrisht me ato pak element parë, bazë që ne u kemi dhënë atyre. Por që kemi ndjerë që, se thush, gëzimi ka qenë shumë i madh. Është ai do thoya edhe me teatrin e kukullave, që nganjëherë personazhet reagojnë ka si personazhe që kanë më shumë afeksion. Mund të jetë personazh negativ ose negativ ose pozitiv, por ai do më shumë atë personazh që ka qef ai dhe reagon për atë personazh. Kjo s'ka të bëjë pastaj është negativ ose pozitiv. Rëndësika që ai dashurohet me një personazh dhe mundohet vazhdimisht të reagojë që thatë ju, domthonë. Kjo na ndodhen edhe me filmat nganjëherë kur shfaqen që ishin brenda 5 vjeçarëve, që ata reagonin ka si personazhet. Kishte fëmijë që s'kishin parë kur filma, s'kishin qenë kur kinema. Unë reagoj akoma ndaj personazheve që kam parë dhe jam rritur me ta. Për shembull, Dhelpra me Lejlekun, që i nxjerr Lejleku të hajë në pjatën e sheshtë. Kjo pralla e parë. Rrengjet klasike po prapë. A bën dot një kategorizim me psikologen, Batman, Superman, duhen parë nga të vegjëlit, bëjmë dot një lloj ndarje, një lloj përjashtimi? Ose filma vizatimor që duhen parë patjetër nga të vegjëlit? Ka diçka. Fëmijët ka një zhvillim kognitiv. Në bazë të aftësive kognitive që ka fëmija, duhet të marrë informacion të caktuar. Për shembull, një fëmijë 3-4 vjeç nuk do të sugjeroj të shikon Batman, Spider-Man, ose filma të tjerë në cilat përfshihet dhuna. Po një fëmijë që mund të ishte mosha 10 vjeç ose më i rritur sigurisht, është okej që ato ta shikojnë këtë film, sepse nëpërmjet filmave ato marrin dhe një moral të fabulës, që i miri fiton gjithmonë mbi të keqin, nuk do të shohin vetëm anën e dhunës. Gjithsesi do isha i mendimit që në rastin e këtyre filmave dhe të këtyre heronjve, superheronjve, pra Batman, Superman e të tjerë, për këto grup moshat, pra po fleni nga 10 vjeç e sipër, gjithsesi do ishte mirë të shoqëroheshin nga prindrit dhe të ishte prindi ai që t'i sugjeronte fëmijës të mirat dhe të këqijat e veprimeve specifike që mund të ndodhin gjatë filmit, sepse një fëmijë mund t'i marrë me atë njohurinë e pakët që ka akoma, domethënë nga jeta, mund t'i marrë si shablon një pjesë të mirë të gjërave. Ndërkohë që ato që paraqiten në filma, duke ditur që janë filma për mosha më të mëdha, do të jetë prindi që do duhet t'ia sqarojë që kjo vërtet ndodh në këtë lloj mënyre, por kuptimi i saj është tjetër kush. Pra duhet të tregoj pikërisht atë metaforën që paraqitet në ato filma, sepse ne e dim shumë mirë që nuk e perceptuar ndryshe këtë pjesë.
e kam parë, kam preferuar ta bluaj vetë ndërmend, pastaj ta përball me atë që mami apo babi im ka dashur mua të më jap nëpërmjet këtij filmi. Gjithsesi, ky ishte një nga është ka argëtimin e vet, domethënë, ky ishte mendimi im, duke qenë edhe prind dhe jam përpjekur gjithkohës që fëmijës tim t'i vë të shofi në kohën e dur, filmat e dur apo të luajë dhe lojrat e dura. Dhe kjo kam parë që kanë ndikuar për mirë, por di dhe që ka shumë prindër që nuk janë në gjendje ta bëjnë këtë për shumë arsye. Nuk kanë kohën e dur, nuk kanë njohuritë e dura, nuk kanë informacionin e dur. Dhe idealja do t'ishte që prindrit t'i shohin më mirë përpara vetë filmat, t'i provojnë një herë vetë lojra dhe pastaj t'u lejojnë të vegjëlve. Mirë, jemi në fund të bisedës, nuk e di nëse keni diçka për të shtuar dhe për të thënë patjetër në fund. Jo, thjesht do të shohë një gjë që përgjithësi me që bëhet fjalë për filma seriale, filma të cilët shfaqen në televizion, të cilët prindin na shohin nuk i kontrollon dot, atëherë është domosdoshme kur një serial i ri fillojë të bëhet një bisedë paraprake. Për të shpjeguar ndoshta edhe prindërve, jo, televizioni një bisedë paraprake për një serial me specialistë për të treguar që ky serial ka këto dhe i përshtatet kësaj lloji moshe. Në mënyrë që edhe prindit ta ketë parasysh që paktën edhe kur ndodh që fëmia shef atë i thotë që ki kujdes ose kjo nuk është siç është këtu, domun për të shpjeguar diçka, se në momentin që ai e shef filmin, prindi bashkë me fëmijën, është momentale dhe ai duhet të reagojë në mënyrë të menjëhershme. Në momentin që ka një bisedë paraprake me bisedën në studio, them që është më mirë se sa. Mirë, gjithsesi dhe kjo ndihmon edhe është edhe një lloj fashe që kanë vënë me ngjyra që tregojnë është për fëmijë, është për fëmijët shoqëruar nga triturit apo është ajo ngjyra e kuqe që është ndaluar, është një përpjekje kjo, por duhet akoma edhe shumë punë, duhet punë nga ana e krijuesve, duhet punë nga ana e mediave, nga ana e prindërve të parë. Kryesorët apo jo. Mund të shtoj diçka? Po, patjetër. Në një farë mënyrë, lojrat e dhunshme dhe agresive që fëmijët luajnë japin mundësi fëmijës që agresivitetin që ato kanë për brenda ta shkarkojnë aty. Dhe jo në jetën reale. Dhe kjo disi është pozitive, po është një impakt pozitiv i lojrave. Ama ana negative është që fëmijët që luajnë këtë lloj lojrash kufizohen në një botë jo reale dhe bëhen një shumë social. Dhe nuk janë shumë të drejtuar ndaj lojës fizike, që unë do e prek, do e shijoj, do e bëj. Ndërkohë thjesht futesh në një botë reale dhe vetëm luan aty. Doja të shtoja këtu në këtë pjesë që ndoshta kjo do bënte pikërisht atë agresivitet që fëmijët ndodh që shkarkojnë në këto lojra. Ndoshta do ishte më mirë ta shkarkonin duke luajtur fizikisht lojra me top. Apo lojra me vrapsi kemi pas luajtur ne në fëmijërinë tonë. Në fund fare është e njohur botërisht që shkarkimi i agresivitetit në një mënyrë fizike, në një stërvitje fizike domethënë, është shumë e njohur dhe ka një ndikim shumë të mirë në organizmin e njeriut, qoftë në anën mendore, qoftë në anën fizike. Është mënyra më e shëndetshme. Është mënyra më e shëndetshme. Është mënyra më shëndetshme. Ndaj tregoni të vëmendshëm, keni kujdes, kontrolloni fëmijët tuaj, mos përtoni, gjeni kohën, uli shikojeni dhe ju lojrat dhe filmat dhe shkoni më shumë në teatr, thot tani. Dhe jemi në fund të bisedës, jemi në fund të transmetimit të Vila 24 për ditën e sotme. Unë dua të falenderoj shumë 4 të ftuarit që ishin me ne në studio dhe që na dhanë opinionet e tyre dhe na dhanë këshilla shumë të mira. Faleminderit ju që na keni ndjekur prej mëngjesit deri në këtë momente. Faleminderit që jeni çdo ditë me Vila 24, do t'ju le takim sigurisht në të njëjtën orë, në të njëjtën studio, në të njëjtin ekran. Mos u largoni, vazhdoni ndiqni transmetimet tona bashkë, mirupafshim.